Po më duhet me ditë nëse jeni kontaktu prej prokurorisë, prej policisë, në lidhje me këtë rast. Jo, nuk ne kum po lani çështë që kemi pa jo dhe nuk kam kur fare informata, edhe ashtu nuk gjendem në Kosovë. Po nuk e di çka mund me pas ndërtimin brezovis, diçka me mu kur s'kam punuar në institucion shtetërore, në asnjë lloj, as qendror, as lokal, as nuk më marr në ndërtimtari. Kjo është për mua shumë e pa kuptim di çështë çudeshme, çështë mund të lidhem ne me këtë çështje, po nuk e di, nuk kam A kuptuar keni gjëra, ama jarrës nuk s'kam. pas informacion, është bastis shtëpia juaj ose banesa juaj? Jo. E ku? Banesa dhe ashtu unë se jam atje, bashkë me bashkëshorten jemi jashtë në trajti mjekësore dhe nuk është edhe ashtu kërkush në shtëpi, po nuk di që dikush diçka ka Zorilo, sëmbas ju për po banjo e të mi. përmendni që nuk keni punu me një vend ku lidhet diçka me Brezovicën. Çfarë pozite ose ku keni Absolut. punu ma herët? Unë kom punu në Kec dhe kom punu në Viva Fresh, drejtori burime njërësore, drejtori distrikti, kështë tjetër. Okay, a lidhet kjo najsan me Kec? Që kjo rast? Ja, së më më lizë, këtë nuk mire me ndërtime, këtë ka vetëm furnizimi me rrimë Po, në aspekt, qytetarëve, po konsumatorëve, qashtu edhe në kaqë. qatë aspektin e rrymës se po ata fjallën, për atë sepse Ja, është ja. Nuk mundet me qenë kur që lidhën me ndërtime, me gjëna tila, për shkak që këtë furnizon me energji çdo konsumator që e bën kërkesën dhe plasën kriteret. Kuptimin kriteret, a ekziston objekti, a e ka gjen, a e ka që ato që atë shka, që janë qështje teknike cilat edhe ashtu zi drejtori distriktit si dhe i din në zyrtar tje, për që nuk mund me pas këtë falidin atë aspekt, për shkak që sidomos me qështje me e prezovizës, se sigurisht tonë na e dina e jemi në gjari se që ka pëndon, dhe është, pëzdan prapë, është Po. pa kuptim që është mund të lidhë kjo, dhe nësë ka kur Edhe farë një për logikë, atë dhe po. ju therë me ditë sakt qëndrimin e juj. Gjithashtu në media, Zotrilo, po më duhet me ta bo dhe këtë pytje. Është përmend edhe një lidhje familjare ju jam me Ministrin Libor Naliu. A ka qka keni sakt, Zotrin Po, Naliu? unë e kam me zotin Ali.